Në përputhje me memorandumin e mirëkuptimit të nënshkruar mes Komunës së Prizrenit, Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, si dhe PPSE suajt kontakt sot në hapësirat e MMPHI-s. Kryetari Shaqir Totaj së bashku me drejtorin Ramadan Tarashaj, zëvendës ministrin Hysen Durmishi dhe përfaqësuesit e QRTK-s, morën pjesë në prezantimin e studimit të fizibilitetit teknik për realizimin e projektit të teleferikut për në Kalanë e Prizrenit nga ekspertët e kompanisë franceze e pode. Prezantimi i sotëm hapë rrugë tashmë për hartimin e projektit të detajuar me qëllim fillimin e implementimit të këtij projekti të madh e të rëndësishëm për Prizrenin.